Ofrimi i shërbimit psikiatrik vetëm në një qendër për të gjithë veriun ka bërë që pranë qendrës komunitare të shëndetit mendor në Shkodër qytetarë të shumë të presin me orë të tëra në radhë. Një kjo që keni pas sot është një situatë e zakonshme që ndodh çdo javë, sepse ne ofrojmë shërbim për vlerësim diagnostik dhe të aftësisë në punë për gjithë veriun, pavarësisht se si qendër komunitare psikiatrike ose shëndetit mendor është vetëm për Shkodrën. Me një gjeografi vetëm qytetin Shkodrës dhe me një popullsi dhe 150.000 banorë ka limitin. Ndërsa për këtë loj shërbimi specifik, ne ofrojmë pothuajse nga gjitha rrethet e veriut, nga Kurbini deri në Tropoj, Peshkupi, Kuks, gjithë rrethet e veriut. Arsyeja është sepse me ligj çdo qendër qarku apo prefekture apo rajoni, du të ketë një qendër të tillë si e jona, por që nuk ka për shkak të mungesës së burimeve mjekësore të specializuara. Për të përballuar këtë situatë mjaft problematike, mjeku Preçi thosë se punohet me orë të zgjatura. Është e vështirë, punoj me orë të zgjatura, sot ka mundësi që mundet edhe 10 orë edhe 12 orë të rri në pa lëviz, sepse janë njerëz që vinë nga larg, janë të smur, janë familjar, janë persona që kanë shumë probleme dhe mundohet t'ja uzitë më në ditës, plus që ka një problem se komisioni më lidhet vetëm nga dreka, për shkak se kanë detyra tjera, një ndarë komisioni për në një shërbim tjetër, një ndarë tjetër për një shërbim tjetër, vetëm unë jam këtu që nga mjesi, kështu që praktikisht unë bëjë përpunimin para prak, vlerësimin ke psikologu, vlerësimin dokumentacioni dhe kur vje komisioni dhe diku ka kalu një filtr, për të bërë një, për të shkurtu sa më shumë kohën e pritjes qytetarëve. Numri pacientëve që i drejtojnë kësaj qendre është mjaft i lartë, pasi në vit numri personave me probleme mendore arrin në më shumë se 10.000.